Në fakt, unë mendoj se njerëzit, kandidatet politikane, duhet të garojnë me projektet, me programet dhe emrin e tyre, jo me emrin e familjes. Respekt shumë të madh për familjen Jashari, po mendoj se në këtë rast është në garë Bekimi, si ish, ose në fakt jo ish, është kryetar aktual, dhe ai garës duhet të hy si Bekim, natyrisht me mbi emrin Jashari, por jo të kërkoj vota, për shkak se ai është pjesë, është antar, është biri i Hamz Jasharit, por për shkak të programit, për shkak të vizionit që ai ka për komunën e Skënderajt. Kështu që mendoj se dal nga dal, ne duhet të ikim këtyre patriarkalizma, se dhe kjo është një çështje patriarkale për mendimin tim, dhe si që tash gara të bëhet në nivel programev. Tani, për mu, ka qene qudishme kjo strategia për PDK-s edhe e zotrit Lushtaku për të nominuar, sepse nuk është këtu faja si presidentes, si kryeministrit, është ligji ai që përcakton, se askush që është i denuar me një vendim të formës e prerë, nuk mund të garoj në zgjedhje çfarë do niveli që ofshën ato, dhe ligji filloj të zbatohet vetëm pasi atë e konfirmoj edhe një herë, do më thone, interpretoj gjykata kushtetuse. Kështu që këtu nuk, të pakte në këtë mes, nuk ka në kuptimin ligjor, nuk ka gisht as kryeministri, as presidentja, ajo që ka thot Qëllaku është drejt, se tani PDK-ja donë që ta ngrisë garen, sidomos në Skënderaj, në nivel të qëndror, pra jo ta zbres atë mes zotit Nura dhe zotrit Jashari, por ta bëj një garë PDK-VV. Okay,